njerëzore, çdo prekje e njanshme e marrëveshjes historike të 5 qershorit do të jetë një faturë shumë e madhe historike dhe personale për gjithë ata që do të ngrenë dorë në këtë rast kundër integrimit evropian të Shqipërisë pasi jemi paralajmëruar në mënyrë të qartë dhe të vazhdueshme për këtë çështje nga ana e Bashkimit Evropian, nga ana e presidencës gjermane dhe nga të gjithë partnerët tanë. Dhe vetëm në këtë mënyrë, duke respektuar marrëveshjen, duke bërë zgjedhje të tjera demokratike, ne çelim negociata, po vetëm kaq, po japim një shembull edhe për çdo vend tjetër që duhet bërë çdo gjë për të fituar çdo minutë, çdo sekond për të ardhmen europiane, të vendet tona dhe të këtij rajoni. Maqedonia e Veriut na ka dhënë një shembull të shkëlqyer se si ka përzehen problemet e brendshme politike, se si zgjidhen krizat dhe se si ecet drejt antarësimit të Bashkimit Evropian.